Ditën e dieshme po gradeci u trondit nga një ngjarje rënd. Babai i dy fëmijëve, Egli Proga, humbi jetën pasi u rra brutalisht nga Denis Meçe. Por si u raportua ngjarja? Policia doli në një deklaratë ku tha se Egli Proga kishte pirë alkool, u rrëzua dhe humbi jetën. Pas kësaj ngjarje, lumë mesazhesh kanë bërritur në redaksin ton nga dëshmitarët dashamirës, të cilët na kanë treguar se Egli Proga u rra brutalisht, u la 30 minuta në rrugë dhe më pas humbi jetën. Atë çfarë na thanë dëshmitarët ne e publikuam. Madje i bëm thirrje policisë në vend ngjarje ndodhen 4 kamera të bizneseve, të cilat mund të ndihmojnë në zbardhjen e vërtetë të kësaj ngjarje. Më pas, deklarata e policisë ndryshoi. Nesër ti, unë, apo dikush nga ne, mund të jetë Egli, mund të konfliktohemi dhe të humbasim jetën nga një agresor i veshur me pushtet. Dhe çfarë bën policia? Policia bën fajtor viktimën, duke e përcjell atë tek publiku, tek shoqëria, tek familja, si një alkoolist që i ngatrohen këmbët, rrëzohet dhe më pas humbet jetën, ndërkohë që ai mund të ketë konsumuar vetëm një kafe. Deklaratat e nxituara të policisë zbehin besueshmërinë e qytetarëve, duke mbështetur të pushtetshmit, të pasurit, të fuqishmit, duke na lënë hije ne, individët më të dobët. Këto ngjarje janë këmban alarmi, se miti i të fortit apo i të pushtetshmit duhet të rrëzohet një herë mirë.